Policia kufitare në Morinë Qeprejorëve të mëngjesit ka shtuar sportelet në maksimum dhe po aplikon për procedurën e përshpejtuar për të përballuar fluksin e jashtëzakonshëm në hyrje të pushuesve nga Kosova. Numri i lartë i udhëtarëve dhe punimet që kanë nisur në kulmin e sezonit në rrugën e Kombit kanë sjellë edhe këtë trafik të jetë të rënduar. Rruga e Kombit ditën e sotme është mbi ngarkuar me makina që vinin nga Kosova në drejtim të Shqipërisë. Policia e shtetit bën me dije se prej orës 3 të mëngjesit kanë hyrë në Shqipëri 22.145 persona me 4.058 mjete. Si pasojë në dogan nga Morina deri te Kura drini dëzi është krijuar një trafik i rënduar automjetesh. Shkak për këtë trafik janë bërë edhe punimet të cilat po bëhen te Kura drini dëzi si dhe hyrje të mëdha të makinave për shkak të festës së Kurban Bajramit. Policia e shtetit është angazhuar për të liruar trafikun, megjithatë lëvizja e lirë është e pamundur për shkak të fluksit. Ndërkohë shumë persona që vijnë nga Kosova kanë shprehur shqetësimin e tyre duke thënë se punimet nuk duhet të kryhen në mes të sezonit turistik. Kjo nuk është normale, shprehet një shofer kamioni. Nuk e di çfarë bëhet në mes të sezonit, nuk e di, shprehet një tjetër. Ndërkohë policia kufitare në Morinë Qeprejorëve të mëngjesit ka shtuar sportelet në maksimum dhe po aplikon procedurën e përshpejtuar për të përballuar fluksin e jashtëzakonshëm në hyrje. Gjithashtu policia kufitare në Morinë po kryen kontrolle me përzgjedhje dhe sipas analizës së rrezikut për mjete dhe persona të dyshuar për veprimtari të kundralishme që mund të përfitojnë nga fluksi. Ndërkohë policia rrugore për të parandaluar aksidentet dhe ndihmuar vargun e pandërprerë të automjeteve që lëvizin në drejtim të Lezhës dhe Bregdetit ton, ka shtuar prezencën në rrugën e Kombit. Policia rrugore apelon të gjithë drejtuesit e mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit, të mos parakalojnë karvanin e gjatë automjeteve për shkak të fluksit të madh pasi rrezikojnë jetën e tyre dhe të përdoruesve të rrugës.